Top Channel, mirëdita, mirë se vini në Shqipëria Live. Do të jemi së bashku në 2 orët në vijim për të folur për një sër çështjesh në fakt që kanë tërhequr një vëmendje të madhe, sidomos nga e premtja edhe gjatë fundjavës. Fillimisht do doja të ndalesha tek konferenca e Aleksandër Vučić, ku pati paralajmërime nga media pranë tij në Serbi se do të fliste për okupimin e Kosovës, konkretisht veriut të Kosovës. Ne do të kemi një panel që do të diskutojmë për këtë çështje, por edhe zëra pikërisht nga qeveria e Kosovës, përmbi të gjitha edhe nga vetë antar të partisë së vetëvendosjes, së cilët ndodhen edhe më pranë kryeministrit Albin Kurti dhe kanë më tepër informacion sa i takon mënyrës se si do të procedojë vetë qeveria e Kosovës. Unë jam në studio me zotin Arjan Starova, faleminderit shumë për kohën tuaj. Edvin Kulluri, faleminderit Kulluri. Zonja Ilda Zhulali është me ne gjithashtu dhe na dëgjon. Zonja Zhulali, faleminderit shumë për kohën tuaj sot. Dhe do doja të përshëndesja edhe zonjën Mimoza Kusari Lila, e cila gjithashtu i është bashkuar bisedës në Shqipëria Live. Zonja Kusari Lila, faleminderit shumë që jeni me ne. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Atëre, ne kemi shumë pyetje për ju, por fillimisht edhe për ata që na ndjekin, unë po bëj një lexim të shpejtë të 7 pikave të vendosura nga Vučić dhe pastaj ju dhe gjithë paneli do më jepni mendimin tuaj lidhur me të gjithë çështjen. Regjia do më ndihmoj pak me 7 pikat, 7 kërkesat e Aleksandër Vučić, shpallja dhe mbajtja e zgjedhjeve lokale të lira dhe demokratike në veriun e Kosovës me pjesëmarrjen e misionit të Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë ose BE-s, pra dhe me mbikëqyrjen e Bashkimit Evropian. Pika numër 2 është kthimi i serbëve në drejtorinë rajonale të policisë së Kosovës për veriun dhe kthimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve serb në funksionet e tyre gjyqësore. Pika numër 3 është tërheqja e forcave speciale të Kosovës, tu do ndalemi pak pastaj, dhe bazat dhe pikat e kontrollit të ndërtuara në mënyrë të palishme, sipas Vučić gjithmonë kjo në veriun e Kosovës. Pika 4 është tërheqja e policisë nga të gjitha institucionet, të cilat që nga vitin 99 deri në mbylljen e palishme në vitin 2024 ofronin shërbime vitale publike dhe administrative për qytetarët. Pika numër 5 është formimi në asociacionit të komunave me shumit serbe, diçka që dhe këtu pasa do ndalemi të flasim. 6 është zbatimin e menjëhershëm të garancive të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara nga 28 dhjetori i vitit 2022 me lirimin e menjëhershëm të gjithë të burgosurve politik të arrestuar nga policia e Kosovës. 7 pika e fundit është kryerjen e pagesave me shërbimet postare me valutën serbe dinar. Ky ka qenë debati i fundit nëse kujtoni. Por dyshoj të jetë realisht i fundit mes Kosovës edhe Serbisë. Fillimisht do ta nis me zonjën Mimoza Kusari Lila që na dëgjon, më pas do ta shtrim bisedën tek paneli. A ju habiti ndonjë nga pikat, a e prisni të ishin 7 kërkesa dhe cila nga ato mund ta bëjë qeverinë tuaj të ulet të dialogojë për të shkuar drejt një zgjidhjeje? Si dorela para lajmërimet e kësaj konference kanë qenë më dramatike dhe ndoshta më të errëta në raport me pretendimet dhe synimet e Serbisë tash i Kosovës. Mos harrojmë, është i njëjti shtet i cili vitin e kaluar në shtator, tash këtë shtator do të bëhet një vit, kreu sulm terrorist ndaj territorit, por gjithashtu dhe policisë së Kosovës. Të gjitha pikat e prezantuara nga presidenti Vučić kanë të bëjnë me pikat të cilat synojnë cenimin e sovranitetit dhe integritetit të Republikës së Kosovës dhe institucioneve të saja. Prej pikës së parë për organizimin e zgjedhjeve, qeveria Republikës së Kosovës pas tërheqjes kryetarëve të katër komunave në veri, e natyrisht edhe pas tërheqjes së gjithë përfaqësuesve të tjerë, qoftë nga policia, nga gjyqësori dhe nga prokuroria e Kosovës në katër komunat në veri, ofroi mundësin e zgjedhjeve për mes formave ligjore, gjithsesht për mes pajtushmëris, gjithsesht kërkesës së qytetarëve në katër komunat në veri, proces kuj cili prap u bojkotua me urdhrin e Vučićit. Mos harrojmë se edhe në nëntor të vitit 2022, kur kishim tërheqjen e gjithë zyrtarëve sërb nga institucionet e Republikës së Kosovës në katër komunat në veri, ishte urdhri i Vučićit që bëri tërheqjen e tyre dhe tash prap kërkon po i njëjti në themi në një disfat totale të asaj çfarë ky pretendonte, bashkë me strukturat ilegale të instaluara në veri të vendit, që të ndodhë një realitet në veri në të cilin do të krijoheshin kushtet për aneksimin e veriut apo për uljen e tavolin për një status të ri të veriut. Dështimi i plot i ati planin nga nëntori vitit 2022, pastaj sulmi ndaj forcave të ushtarve të NATO-s përmes misionit të KFOR-it në maj të vitit 2023, pastaj sulmi i armatosve përmes bandës së terroriste të udhëhequr nga krye terroristi Radojčić në shtator të vitit 2023, sulmin e disfat totale të planeve të Aleksandër Vučićit në Kosovë dhe tashmë kërkon
ribërjen apo rikthimin e situatës para nënturit të 2022-s. Është jo vetëm që nuk janë të pranueshme, por është absurde të mendohet që një agjendë destruktive e cila gjatë gjithë kohës, edhe pas përfundimit të luftës në Kosovë deri në këto momente që po flasim, ka synuar krimin një statusi të veçantë të veriut mbajtjen e sërbëve të paintegruar në institucionet e Republikës së Kosovës dhe tashmë me një pako e cila u prezantua përmes ministrit të punës dhe çështjeve sociale të Serbisë, Nemanja Starović, synohet të zhbëhen të gjitha masat e qeverisë të Republikës së Kosovës për qytetarët sërb dhe gjitha komuniteteve tjera në veri. Prandaj ne shohim këtë përveç se një dispat spektakularit të presidentit Vučić për krijimin e një realiteti të ri në Republikën e Kosovës me ndryshimin e statusit të veriut, gjithashtu tashmë një kërkesë për vazhdimin e gjendjes para nëntorit të vitit 2022 që natyrisht që është e papranueshme por edhe pa realizueshme me rrethanat e reja të krijuara në Kosovë. Mendimin tuaj po edhe të panelit do t'i marrim një nga një në mënyrë të kuptojmë realisht se çfarë i ndodh Kosovës ose pasojat që mund të sjellë plotësimi i këtyre kërkesave, megjithse deri diku unë do e shtroj edhe si pyetje se kush duhet të ndryshojë të plotësojnë këto kërkesa dhe çfarë pasojë sjellin Kosovës. Po pyet zonjën Zhulali e më pas dalim së bashku. Ju habiti ndonjë? Po, patjetër, po. Unë doja të bëja në fakt një saktësim. Kam parë edhe në media këto ditë që ka një keqkuptim të deklaratës së Vučić. Vučić ka bërë 5 kërkesa të cilat ja drejton hapësirës ndërkombëtare shteteve më të fuqishme me cilat kërkon të negocioj për Kosovën. Këto 5 kërkesa janë të ndryshme nga 7 çështjet që ju parashtruat dhe këto 7 çështje ai ka paraqitur si kushte sine qua non për të vazhduar dialogun në Bruxelles. Janë dy gjëra të ndara. Çfarë janë 5 kërkesat që i drejtohen faktorit ndërkombëtar? E para është që Kosova të vendoset si një rajon në mbrojtje speciale sociale, kështu e ka quajtur Vučić. E dyta, rikthimi i Kosovës në status quo e mëparshme. Çfarë do thotë kjo? Të e di Aleksandr Vučić. E treta, ka kërkuar rezistencë të plot të institucioneve serbe të Kosovës ndaj institucioneve qendrore të Kosovës. E katërta, ka kërkuar krimin e një prokurorie të posaçme për të ndjekur të gjitha ato që ai konsideron krime ndaj serbe të Kosovës. Pra në një farë mënyre kërkon të kriminalizoj të gjithë veprimtarinë e institucioneve qendrore të Kosovës. Dhe e pesta, ka kërkuar që të gjitha vendimet e Prishtinës që nga koha e shpalljes së pavarësisë të nulifikohen dhe të zhbëhen. Këto janë kërkesat makro të Aleksandr Vučić, për cilat ai ka paralajmëruar se do të zhvillojë takime me 60 lider botëror deri në fund të nëntorit, duke kërkuar në një farë mënyre që të shkojë drejt aneksimit të veriut të Kosovës. Ai ka vazhduar të përdorë të njëjtën gjuhë si Putini, pasi bëri avancimin ushtarak në Ukrainë, ku pretendon se ka një spastrim etnik të serbëve të Kosovës nga autoritetet qendrore, dhe kjo është retorika e cila ai po kërkon që t'i bëjë një jehon të gjerë botërore dhe ta vendosi pikërisht në këtë kontekst, se çfarë po bëjnë autoritetet qendrore të Prishtinës kundër serbëve të Kosovës. Pra të kthehet ai në viktim pak a shumë, po themi, të kthej serbin në viktim. Eksakt. Ndërkohë, ajo që duhet na bëj përsërinë përshtypje është që presidenti Vučić tashmë nuk flet më as për marrëveshjen e Ohrit, as për planin franko-gjerman dhe as për avancimin e Serbisë në Bashkimin Evropian. Ai ka përqendruar Kosovën si çështjen e parë, primare dhe më të rëndësishme. Dhe kjo deklarat bashkë me titujt bombastik të gazetave që i paraprint, se sigurisht atje media kontrollohet e gjitha nga presidenti Vučić, duhet tjetë një signal alarmi për të gjithë, po veçanërisht për Kosovën dhe Shqiprin. Ne duhet a shikojmë këtë që po ngjetë me vërtetësi dhe jo të ta minimizon. Pra ju, zonja Zhulali, thoni që kjo nuk është në kuadër të një kërcënimi që përdoret vetëm si kërcënim, por mund të shkojë në zbatim. Pa tjetër, ai atë po synon që të bëjë. Të njëjtën gjë që bëri Rusia, ku shumë pak ose as pak nga shtetet perëndimore
mundoheshin që ta shikonin me vërtetësi atë që po bënte Putini dhe atë që kishte paralajmëruar se do të avancionte ushtarakisht në Ukrainë, duke menduar këtë një mision të pamundur. Ne të gjithë jemi dëshmitarë se si kjo gjë ndodhi. Të njëjtën gjë tentoi të bëjë Vučić, sulmi në Zveçan, ndaj trupave të KFOR-it, po flasin ndaj trupave të NATO-s. Ishte një sinjal i qartë i kësaj. Sulmi terrorist i Banskës ishte përsëri një sinjal i qartë i kësaj. Ndaj ne duhet të shikojmë këto gjëra siç janë. Jo, është qartë, arrita kuptoj logjikën tuaj. Ju thoni që nuk janë fjalë boshe, por janë fjalë që ai nuk e ka problem ta çojë edhe në akt, në momentin që ndërkohë Serbia po armatoset, mos harrojmë. Po armatoset rënd. Dhe ndërkohë Serbin nuk e kërcënon asnjë vend i rajonit. Pse po armatoset Serbia? Cili vend po e kërcënon Serbin? Kështu që Vučić nuk është në kushtet e vetëmbrojtjes, përkundrazi është në kushtet e një personi që do të sulmojë. Është qartë, e kuptoj. Vetëm një moment, Zan Zhulal, do kthehem përsëri tek ju, ti marr nga një koment zotit Starova dhe Kulluri. Është edhe ju në fakt kështu e lexoni si një kërcënim direkt apo? Unë konvergjoj. Me gjithë këtë ide, ky është një plan i cili po ti kemi me gjithë pikat dilemë një ta abstrahojmë. Përmban një emërues të përbashkët shumë të fuqishëm, që ato kërkojnë të aneksojnë, të ndajnë një copë të Kosovës, haptas fare. Komendi im, pra për te i gjitha të, ose duke i përfshirë gjithë pikat, është ky që në veriu në Kosovës nuk ka pas në i persekutim, në i ndjekje, në i përndjekje të tyre. Ata vetë ma dje nuk kanë përfajsuar së artikulojnë se po unë ndodhë kjo apo e gjë. Për kundër, të nëzidhën nga Beogradi, se që tregoj edhe ajo që tha pra dy ditë është Vučići, përpiqen të bëhen, le të themi, mish për top për interesat e Beogradit dhe synimin e tij që shkojnë, siç e tha me drejtë zonja Zhulali, domthonë për krah të njëjtave linja si ato të Rusisë që bën Ukraina apo dhe vende të tjera, apo në Gjeorgji e tjerë më parë. Pra ata përpiqen të bëjnë këtë gjë haptas dhe unë do të doja komendi i cili ndoshta edhe mund ta diskutojmë më vonë, ndonëse është një çështje që është e vështirë për të diskutuar ndoshta në detaje, por koha po tregon që ta shtojëtur dialog për çështjet dorës dytë dhe për çështjet sajuaj nga Serbia, të cilët janë ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, gjithnjë më shumë po bën të panevojshëm. Çështja, pavarësisht se është thënë përsëri që rezoluta 1244 që e konsideron Kosovën pjesë të Serbisë, nuk është e rëndësishme, e rëndësishme është që Kosova të ecit përparoj dhe në fakt Kosova ka përparuar, po kjo gjë nuk ka bërë që synimet aneksioniste të Vučić që të ikin, mendoj që çështja kryesore, pra për ta përmbledh, që të mos kaloj për tej, është që duhet të diskutohet më bollë me këtë dialog, dhe të diskutohet çështja e statusit dhe pavarësisë Kosovës. Kjo çështje duhet diskutuar në Këshillin e Sigurimit. Kjo gjuhë të Vučić do të starohet sa larg jemi kësaj që thoni ju pas. S'ka rëndsi, kjo duhet diskutuar. Gjithë tjerat janë kot, proceset, vajtja e CIA-s në Bruksel e tjerë, e tjerë. Dialog ta vëllë. Një koment tjetër që duhet bëj, sepse janë padobishme dhe kjo kësaj si thon me tërheq përhunde domosdoshmë Serbia në planet e veta. Ajo që mburi përshtypje, edhe duke dashur të plotësoj diçka që nuk e përmendëm, Serbia kërkon një mbrojtje të veçantë dhe një përpjekje shoqërore, siç thotë ai, për Kosovën, veriun e Kosovës, në, le të themi, kontrollin apo për kujdesen europiane. Amerikanët nuk i përmend fare dhe kjo më bën shumë përshtypje. Ndërkohë që amerikanët janë nëpërmjet NATO-s ose jo nëpërmjet NATO-s nga investitorët kryesorë për mbështetjen e gjithë problemit që ka pasur Kosova nën, le të themi, sundimin e Rusisë që më parë, që para 99-s, aq më shumë dhe tani. Dhe mendoj që të gjitha gjërat që Vučići tha tregojnë që plani i qeverisë Kurti për shtrirje sovranitetin veri i çorri maskën haptas, Vučići duke treguar që ja, ai kërkon të aneksoj veriun e Kosovës. Për mos thëmë diçka më shumë. Dhe frazën që thot në fund, frazën që thot vund Vučići, mas i bërja të deklarat para dy ditësh, është që ne nuk jemi për luftë. E gjitha kjo është kotë. I bënd të gjithë 7 pikat që të qojnë atje dhe në fundat nuk jemi për luftë. Ja, arita, e të këtë pastaj, po, afërmëndsh. Po, Kulluri dhe pastaj do kalojt e këzënja Lila me 2-3 pyetje. Unë do ndaloja në 2 element. Spari është e qartë që kushtet që vendosë Vučić, besoj se zonja dhe zotëria janë më ekspertë se unë në çështjet e diplomacisë, jo në sigurisë.
kanë vetëm një mesazh. Sa më shumë kushte të shtosh tavolinë, aq më të vështirë bën marrëveshja. Pra, nuk shohin një vullnet pozitiv nga presidenti serb për të marrë vesh. Dhe kjo është e qartë. Ata nuk e njohin Kosovën dhe nuk e kanë njohur ndonjëherë realitetin. Që ai nuk do të merret vesh, sepse ai do ta zgjasë sa më shumë. Dhe nuk tu nuk ka asgjë të re. Pra, të thuar sot që presidenti serb Vučić nuk do të njohë Kosovën, nuk kemi thënë asgjë, ne këtë e dim. Është qartë. Problemi është ne si faktor shqiptar, me ata po themi kufirit formal që kemi edhe këtë në Tiranë, duhet bëjmë dakord për një gjë. Të gjithë duam Kosovën. Është pjesa jona e pandar. Çështja është si do ta duam Kosovën. Unë këtu kam rezervat e mia që i kam shprehur në vite për sjelljen e qeverisë Kurti, në kuptimin që nëse Kosova sot suverenitetin e saj garanton përmes forcave të saj sigurisë dhe përmes fuqisë diplomatike dhe ushtarake të partnerëve tanë ndërkombëtar, nuk mundet ta ndërtosh ti marrëveshjen me Serbinë duke harruar pjesën e dytë të garantëve të suverenitetit. Pra, Kushtetet Bashkuara të Amerikës dhe BE-ja, që nuk janë homogjen gjithë perëndimit, jemi të qartë, Franca mund të ketë disa qëndrime ndryshe, Slovakia disa të ndryshme, por në tërsinë e vetë, të kërkojnë në mënyrë të përhershme, mos ta provokosh këtë nacionalizëm që nuk çondet marrëveshjes të Vučić, unë besoj që qeveria e Kosovës duhet t'i dëgjojë këshillat e partnerëve ndërkombëtar, sepse kanë qenë publike, të vendosura dhe të ashpra ndonjëherë. Dhe kjo është çështje matematike dhe force, është çështje realizmi politik se si e sheh politikën e jashtme dhe çështje sigurisë. Nëse Kosova do ta siguronte vetë suverenitetin e saj si Dorela, do isha dakord që Vučić të bënte ç'të donte në Tyrezë dhe të ndërmerrte gjithë masat ekstreme për të vendosur suverenitetin e plotë qeverisë Kosovës në Kosovë. Dhe këtu nuk kemi kundër. Por a e ke fuqinë ta vendosësh të suverenitet? Pra, a ndonë në njëri nga ne që sërbet të bëjnë ato që bëjnë, që nga Banjska e kështu me radhë, a ndonë në njëri nga ne këtë lloj realiteti sërb të perceptimin Kosovë? Nuk e do askush, e ka njështë. Askush nuk e do, por çështja është si do të arrish të qëllim. Dhe nëse ti ke në tavullinë sot dy palë që duket që nuk duan të merren vesh, ke tre rrugë. O do rrim në status quo, pra ata nuk e njohin Kosovën, Kosova vazhdon të jetë në status ndërkombëtar, o do shkosh në konflikt. Dhe kjo është një përgjegjësi shumë e madhe për çdo që më përsipër. Ose që këtë se duan ose do të dëgjosh çfarë thonë. Që të gjesh një mundësi. Çfarë thonë që ne dëgjojmë? Që më fal, nëse un po gënjej tani në emër Shtetit Bashkuar, deklaratat e këshilltarit për sigurinë presidentit amerikan, të ambasadorit, të sekretarit të shtetit, zëvendës, ndihmës sekretarit të shtetit, ambasadorit në Kosovë dhe Beograd. Ku do dalësh dhe çfarë do thuash? Po ja ta pyesë ne kemi këtu është. Ja një sekond, këto janë fakte publike, unë nuk kam ndërmend. Nuk po. Ti mësohesh nuk koordinon në kombëtar, ku do dalësh? Po kjo është qartë. Është thënë, pra, nëse ti shkon dhe ngacmon agresivitetin nacionalist serb, këtë përgjigje do marrësh. Ktu e kam unë gjithë problemin. Pra qeveria e Kosovës duhet të jetë më e përmbajtur në raport me Serbinë, duke dëgjuar ndërkombë Kosova me Serbinë. Edhe një herë, nuk e di se po flas. Shqip. Me shumë vëmendje. Atëherë, nëse po ngjojmë vëmendje, po të them ndonjëherë. Nëse ti e garanton vetë suverenitetin e vendit tonë, je i lirë të bësh të duash dhe ta ushtrosh. Nëse po ta garantojnë ndërkombëtarët, duhet të jesh më të madh. Po kjo është qartë. Nëse fillimisht keni një koment për këtë që dëgjuat dhe t'ju pyes pastaj se sa të koordinuar jeni, pavarësisht se përgjigjen e pak a shumë e kam qartë. Së pari, Kosova as edhe një njëherë të vetme nuk ka qenë pala provokuese në raport me Serbinë. Natyrisht, shtrirja e sovranitetit, ligjshmërisë dhe funksionimit të rendit të ligjit në territorin e Republikës së Kosovës është detyrë dhe obligim i gjitha institucioneve kushtetuese të Republikës. Dhe në kuptimin e mbajtjes së vlerësimit subjektiv, në të cilin konsiderohet se në Republikën e Kosovës duhet të ekzistojë një rend ligj tjetër për Verion, atëherë natyrisht se kemi mos pajtueshmëri. Në raport me ngjarjet e majit të vitit të kaluar, në të cilin u sulmuan dhe u lënduan në rënd mbi 40 ushtarë të trupave të NATO-s përmes misionit të KFOR-it, në asnjë mënyrë nuk kanë qenë institucionet e vendit apo qytetarë të thjesht, qofshin ata edhe të kombësisë serbe, që kanë shkaktuar këto sulme, por kanë qenë bandat e organizuara kriminale, të cilat ishin drejt për drejt të lidhura edhe me Republikën e Serbisë, gjithsesi presidentin Vučić, që ishin në krye të këtyre aksioneve të dhënshme. E njëjta ndodhi edhe në shtator të vitit të kaluar, në cilin në asnjë mënyrë ose formë nuk u provokua asnjë incident nga institucionet e Republikës
në të kundërten ishin trupat e financuar dhe mbështetura tërësisht nga Serbia, të cilat kryen sulmin ndaj policisë së Kosovës. Prandaj, unë kam problem përmbajtësor, parimor, të kuptoj që ti thuhet Kosovës se Kosova duhet të jetë ajo që të mos shprovokoj situatë. Nëse ka qenë provokim, si që shtën disa herë, vendosja e kryetarëve të zgjedhur në ndërtesat në veri të vendit, atër dhe të më tregoj dikush një standard tjetër që ndodhë në gjitha vendet demokratike. Ku dhe të shërbejnë kryetarët e komunave nëse jo nga ndërtesat e komunale? E njëjta ishte me mbylljen e zyrave paralele në katër komunat. E di që do i numëroni, zëra. E di në qita tonë, nuk kam i që të rektu. Po, puna është që pse dalin ndërkomtarët sot kulurit dhe thonë që nuk po... Nuk konsultoni pas me to veprime. Nuk konsultoni, nuk koordinoni me ne, meren të vendime. Për këtë është pytja. Ka që shpytja, s'ka pytja. Për ashtu e se si procese, është mësuar që të diskutohet për veriun e vendit gjithmonë me Serbinë. E pare punës dhe e dyta, që në tryezën e dialogut të bëjë çdo gjë tim përfshija të edhe qoftë hapja e urës së Mitrovicës në cilin bashkimi evropian, në këtë rast e jo në mas shtetit të bashkuarat Amerikës përveç koordinimit të veprimit, por bashkimi evropian ka kërkuar që hapja e urës në Mitrovicën e Veriut, që është pika më jugore e katër komunave në veri të vendit, të bëhet në koordinim apo në tryezën e dialogut. Kjo i bie që për se cilin hap qoftë edhe më të vogjën aspektin e trajtimit të lëvizshmërisë, mobilitetit dhe infrastrukturës të diskutohet në Serbi. Tani është e njëjta Serbia ajo që vendosi këto kërkesa, të cilat ju i thatë që në fillim të kësaj bisede, 7 kërkesat e presidentit Vučić që janë jo vetëm së ndërhyrje drejt për drejt në sovranitetin e Republikës së Kosovës, por janë shkelje edhe marrëveshjes së Brukselit të vitit të kaluar edhe aneksit të zbatimit të orit. Për ashtu e se kanë të bëjnë me përfshirje dhe përzirje në punë të brendshme të Republikës së Kosovës, e gjithashtu edhe shkelje të rendit kushtetues të Republikës tonë. Prandaj, ne duhet të dakordohemi që do flasim në bazë të parimit, në bazë të vlerave evropiane, ashtu si që është dakorduar edhe marrëveshja. Por në momentin kur kemi dy standarde të ndryshme, një në raport me marrëveshjet në përgjithësi dhe tjetra pastaj kur fillon të zbatimit. Zoja Lila, se duhet të bëj një pyetje. Pak a shumë duket sikur nuk është vetëm mendimi i kullurit apo i kujdo që flet në studio televizive. Duket sikur është një problem edhe qeveritar apo institucional në Kosovë, duke qenë se ndryshe i lexojnë ndërkombëtarët zoti Albin Kurti, qeveria, ju apo të tjerë, dhe ndryshe i lexon zonja Vjosa Osmani. Pra që në momentin që kryeministri dhe presidenti i lexojnë ndryshe qëndrimet e ndërkombëtarëve, na legjitimohet edhe ne pyetja të themi sa të koordinuar jeni në momentin që kulluri apo kushdo tjetër e di që padyshim sovranitetin e mbron Kosova së bashku me aleatët ndërkombëtar. Ndaj e bëjmë dhe pyetjen. Sa i përket dallimeve apo deklarimeve të ndryshme në raport me arritjen e pikës së njëjtë midis kryeministrës dhe presidentes, kanë qenë disa pika në të cilat kanë qenë shumë specifike dhe që në fakt në këto të fundit nuk ka pasur dallime përmbajtësore. Për shembull, sa i përket çështjes së hapjes së urës, edhe presidenti edhe kryeministri dhe gjithë spektri i pozitës apo i qeverisë kanë qenë që asnjë mënyrë se form hapja urës së Mitrovicës nuk duhet të bëhet në kuadër të tryezës së bisedimeve, por duhet të ketë një hap, gjithsesi një dakordim me hapat. Ku nuk kuqen, ku nuk lidhen me njëri tjetrin? Ku nuk lidhen mendimet e të dyve me njëri tjetrin? Sepse këto që ju po numëroni janë që janë dakord, po ku qëndron po themi ajo diferenca e mendimit? Diferenca ka filluar të shfaqet tek qëndrimet apo tek situata e krijuar pas zgjedhjeve lokale në veri të vendit dhe kërkesave në veçanti të Shteteve të Bashkuara të Amerikës që për hapat dhe veprimet e qeverisë, në veçanti të organeve të sigurisë, duhet të informohen vendet e kuintit përfshi Shtetet të Bashkuara të Amerikës dhe katër shtete tjera të Bashkimit Evropian, të cilat janë bashkë përbëjnë këtë pathshën. Ndërsa, qeveria Republikës ka deklaruar, ose ka qenë gjithmonë në deklarimin se informata ka ekzistuar, por çka është kërkuar nga vendet e kuintit është leja për veprim apo jo. Në shumicën e rasteve mund të dakordohemi që veprimet e institucioneve të Republikës së Kosovës, veprimet e organeve të sigurisë, policisë në veçanti, kanë qenë në përputhje me kushtetutën e vendit. Si mund të imagjinohet një cilido vend demokratik përfshi vendet e rajonit apo vendet e bashkimit evropian të kenë dy valuta? Në asnjë prej vendeve dhe në secilin argumentim të përfaqësues të ambasadave nuk kanë mundur të arsyetojnë përdorimin e sistemit të dy valutave në cilin do shtet të tyre, por kanë kërkuar që Kosova
të lejoj apo të paktën të ofroj më shumë kohë në ndryshimin apo në tërheqjen e valutës së dinarit. Edhe pse si valutë ajo nuk ishte ndaluar, çka kërkoi nga institucionet e Republikës së Kosovës ishte transferi përmes sistemit bankar dhe jo me cash si ishte bërë deri muaj më parë. Është pika e 7 kjo, kryerjen e pagesave me shërbime postare me valutën serbe dinar, tek ajo që përmendi Vučić të premten. Shëbët mirë që undalët tek një. Organet e shtetit ton në asnjë mënyrë nuk kanë ndaluar transferin e dinarit, por kanë thënë që ajo duhet të bëhet përmes llogarive bankare valide, edhe për qytetarët në veri të vendit, dhe natyrisht që në momentin e transferit, pastaj ato do të konvertoheshin në euro. Njëjë sikur se ndodhe edhe me dollarin, me lekun shqiptar apo me cilën do valutë tjetër të vendeve tjera, të cilat kanë transaksione financiare me Republikën e Kosovës. Zanila, të lutem, qëndro dhe pak me ne, se kam edhe dy pyetje të tjera, nëse do ketë edhe paneli, patjetër mund t'u drejtoj, se do të pyes pak për këtë, po themi mënyrën se si lexohen ndryshe ndërkombëtarët nga dy institucione, zonjën Zhulali. Ju mendoni që mund të kthehet në një, po themi, problem për Kosovën fakti që zonja Zhulali kurti i lexon ndryshe ndërkombëtarët dhe ka një marrëdhënie tjetër dhe zonja Osmani ka një qasje tjetër? Po, unë do ta kapja pak më gjërë si çështje, në fakt. E para, ne nuk kemi një qëndrim të beft të qeverisë Kosovës. Ka një problem në raportet me faktorin ndërkombëtar, dhe kjo ka ardhur për disa arsye. E para, sepse vetë brenda faktorit ndërkombëtar ka qëndrime të ndryshme. Ne kemi parë gjatë kësaj kohe që brenda Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka qëndrime të ndryshme. Brenda Bashkimit Evropian, edhe brenda vetë të njëjtit shtet, ne kemi parë qëndrime të ndryshme. Për shembull nga Gjermania, tjetër qëndrim na vjen nga parlamenti, tjetër qëndrim na vjen nga ministria e jashtme. Po flasim për të njëjtën parti në pushtet. Brenda Francës, po ashtu na vijnë qëndrime të ndryshme. Italia, mos kalojmë pastaj tek Mbretëria e Bashkuar, e cila ka qenë shteti më i afërt me qëndrimet e Zotit Kurti. Dhe kjo mungesë koherence dhe uniteti, unisoni, nga faktori ndërkombëtar, besoj që me të drejtë i kanë krijuar një hapësirë Zotit Kurti për të guxuar më tej për të vendosur sundimin e ligjit në të gjithë territorin e Kosovës dhe për të ushtruar autoritetin me të drejtë në të gjithë territorin e vet. Kjo është e para. E dyta, mendoj që ka ndikuar shumë lufta në Ukrainë. Me nisjen e luftës në Ukrainë, qëndrimet e Serbisë, të cilat kanë qenë të linjëzuara me Rusinë dhe jo me Bashkimin Evropian, mos harojmë që Serbia është i vetmi vend i cili nuk zbaton sanksionet ndaj Rusisë. Është i vetmi vend që vitin e kaluar, ndërkohë që të gjitha vendet ishin rreshtuar për të dënuar sulmin e Rusisë në Ukrainë, Serbia shkoi dhe lidhi marrëveshje të posaçme për koordinimin e politikës jashtme dhe sigurisë me Rusinë. Mos harojmë që takimet ndërmjet Vučićit, ministrave të kabinetit të tij, me Rusinë janë shpeshtuar, janë zhvilluar stërvitje të përbashkëta. Ka marrë pjesë vetë ambasadori rus në këto stërvitje në kufirin e Serbisë me Kosovën, apo jo? Dhe madi javën e kaluar t'ju kujtoj që ka patur një densi takimesh me përfaqësues të Rusisë, Kinës, Iranit, Bielorusisë për çështjet e sigurisë nga ana e Serbisë. Dhe kjo tregon linjëzimin që ka marrë Serbia. Mirëpo, e gjitha kjo situatë mund të jetë një dritare mundësie për Kosovën. Pse? Duke e shfaqur politikën e saj qartësisht pro-europiane, pro-NATO, sepse Kosova është e tillë, është një vend që sot shkëlqen për nivelin e demokracisë në rajon. Pra përputhet gjithmonë e marrë për standardeve europiane. Në gjurë opozita kosovare që për rajon e. Oke. Po them në raportet, po them në raportet të cilat janë shkruar nga të gjitha agjensit lizbatuse dhe politike europiane. To nuk janë gjetjet mia. Pra, krahasimisht me rajonin në Kosovë, kemi një qeverisë demokratike që ka dalë përmes votës së lirë. Mos harojmë se çfarë ndodhi në Serbi ku kontestuan zgjedhjet, ku është bërë kërkesë për përsëritjen e zgjedhjeve dhe ku Vučić njihet si nuk bëhet për shumë demokratik në Serbi, kështu që nuk është se habitet si një regjim autoritar. Pra, të gjitha këto i kanë dhënë mundësinë Kurtit
që të kërkoj me të drejtë, si që thash, ushtrimin e legitimitetit plot dhe ndërmarjen e hapave të guximshme nga Bashkimi Evropian për të avancuar Kosovën drejt BE-s, që 5 vendet që nuk e njohin ende atë, ta njohin më së fundmi. Fatkesisht, kjo nuk ka ndodhur dhe ne kemi parë që BE-ja ka vazhduar të qëndrojë lëkundur. Kemi parë një qasje të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian, që ka pretenduar në këto vite që përmes politikës së kulaçit të afrojë Serbinë drejt BE-s dhe ta largojë atë nga Rusia. Fatkesisht, ne nuk e kemi parë të të ndodhë. Përkundrazi. Kemë drejtë drejtë me zonjën Zhulari, ju mendoni që problemi qëndron tek Bashkimi Evropian dhe qasja e tyre ndaj Kosovës më shumë se sa ndaj vet, po themi Kosovës apo edhe Serbisë tek e fundit. Unë mendoj që ne duhet të jemi realist, nuk është puna për të caktuar fajtorin këtu. Ne duhet të jemi realist në pritshmëritë tona dhe në të njëjtën kohë nuk kemi pse heqim dorë nga pretendimet tona. Dhe besoj që Zoti Kurti në momentet ku jemi duhet bëjmë mirë llogaritë e kostove dhe përfitimeve për Kosovën. Dhe veçanërisht duhet shtoj përpjekjet tek faktori ndërkombëtar, sepse të mos harojmë kemi patur zgjedhje të reja në Bashkimin Evropian. Përpjekjet apo ti nxisim më shumë faktorin ndërkombëtar. Duhet Zoti Kurti duhet të bëjë të gjitha përpjekjet, dhe jo vetëm ai. Ktu duhet të ishte në krah dhe Shqipëria, po fatkeqësisht ne jemi krejtësisht të fjetur, në mos po punojmë në mënyrë absurde, thua se jemi një vend një ishull i pajsorit dhe jo një vend që ka interesa strategjike kombëtare të lidhura me Kosovën, një vend vëlla i Kosovës, siç e kemi quajtur, ndërkohë që kryeministri i ndërton marrëdhënie vëllazërore me presidentin Vučić, dhe kjo është e papranueshme, por mendoj që kryeministri Kurti duhet vazhdoj të lobojë pranë vendeve europiane, pranë Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të bërë të qartë që politika e ndjekur deri tani nuk ka prodhuar rezultatet që priteshin. Dhe nuk mund të pritet që të prodhoj rezultate ndryshëm, sepse nuk ka ndryshuar kushtet. Përkundrazi, kushtet tregojnë që Serbia e ka rritur oreksin dhe pretendimet ndaj Kosovës, por jo vetëm ndaj Kosovës. Shikoni se çfarë ndodh në Malë të Zi, shikoni se çfarë ndodh në Bosnjë-Hercegovinë, dhe ky është një rrezik që kanoset gjithë rajonin. Dua vetëm ti drejtoj dy pyetje kullurit. Fillimisht kulluri doje një koment për këtë që dëgjove se po të pash që po ndryhet. Jo, këtu ka dy qasje. Ka një qasje të qartë që është hermetike, domethënë që Kosova po bën çdo gjë mirë, nuk ka asnjë gabim dhe gjithë defektet duhen parë tek Amerika e Përqara apo te Bashkimi Evropian që nuk ka koezion. Dhe mua më duhet shumë simpliste, besoj që është shumë e komplikuar se kaq çështja, nuk është kaq e thjeshtë. Unë s'paj nuk e di që institucionet amerikane të ketë dy institucione me dy qëndrime të ndryshme. Politika jashtme e Shtetit Bashkuar ushtrohet përmes Departamentit Shtetit dhe Presidentit në nivel ekzekutiv dhe jo nga senator apo kongresmen të veçantë, të cilët janë gjithë drejtë natyrë të kenë pipamin e tyre. Besoj që edhe në Gjermani politika jashtme ushtrohet përmes Ministrisë Jashtme Gjermane dhe jo vetëm parlamentit, vetëm rase mund të kemi rezoluta të cilat rrëzojnë, po themi, aktet qeverisë, nuk kemi këtë pikë. Nuk ka lidhje, zonja Zhulali thashë nuk është Kosova vendi i parë, sepse ka dhe vende të tjera në mos Bashkimit Evropian që i lejojnë ndryshe një institucion dhe një institucion. Jemi të gjithë rritur të vaksinuar këtu me shumë eksperiencë në këto çështje, kështu që besoj, falenderoj për këshillën, po besoj jam i qartë se çfarë po them. Quinti është përfaqësues, patjetër, pra është multilateral, nuk kemi vetëm një shtet apo një organizatë brenda. Pra kemi përfaqësim të gjërë. Fakti është që, a unë prapë këmë gullë në këtë qështje, është që ne du të arrimi rezultat. Pra, kur themi du të jemi realist, ne du të kuptojmë i gjë. Serbia dhe Shqiptarët kanë esur gjithmonë në krajë të ndryshme dhe konfliktuale më një atyre. Nuk po themi asë gjëtëre që Serbët po ta kenë në dorë e pushtojnë nese Kosovën. Këtu nuk po, dhe bilës asë emocionohen, nuk bëhet mi që kokër duke gjurë se ka 1400 vjetë kjo histori. Nuk po themi në një gjëtë rene për ekspansionizmin sërb. Nuk po themi në një gjëtë rene që Serbia, aleatin e saj kryesor, ka boshtin e të keqis, që e mëne. Pra, Serbi, Kin, Basë, Kërët, Veriu dhe Iran. Që është e si do zhim situatën? Si, ma ato tre alternativat që të ti nuk zhidhet mas njërën, ato zhidhet ma herët. Ka zhidhje. Ka zhidhje, ose me marveshje, dhe unë shohë që palët nuk duat marvesh, ata përshkak nacionalizmi tyre, Kosova përshkak të përgjigjes, bat që jep nacionalizmi sërb, dhe unë nuk e di, a jemi në kushtet pra që të ulemi në tavolin, apo s'do ulemi në tavolin. Nëse gjenë gjithmonë, shiko, sebepe, midis dy vendeve me pretendime teritoriale, do ketë gjithmonë, gjenë sebepe për të mos marvesh ku të duhet, të lutëm pra. Të lutëm pra një sekundë, për Kosova nuk ka ndryshuar në vend.
kur flasin Shtetet Bashkuara dhe BE-ja për veprime të pakoordinuara si rastin e postave dinarit e shumë rradhë dhe zgjedhjeve që u bën pa pjesëmarrjen e komunitetit serb. Për këto po flasin SBA-t. Tani ne bëjmë sikur këtë nuk e kuptojnë. Po ti ose, sa frazoja lidhet ose ne mendojmë se SBA-t nuk nëse nuk do punojnë në zyrën e vet kreu i komunës nuk punojnë në shtëpi. Po dak. Edhe një herë arsye gjem plot çdo era, mund të gjem 500 arsye tjera për luftra që janë bërë pa fund 1400 vite. Po ti kthehemi historisë, gjejmë marrëveshje për të një konflikt kinesë. Si jashtë ulemi dialog thua. Çështja është, a duhet të njihet Kosova nga Serbia? Bëre shumë të lehtë. Jo, unë nuk e bëj të lehtë fare. Problemi është që meqense ka një palë ndërmjetëse, se ne nuk e zgjidhim dot konfliktin me një tjetrin ball për ball, ose mos marrëveshje, pala që është ndërmjet që garanton përmes forcës dhe diplomacisë një zgjidhje të mundshme, unë them që duhet dëgjuar më shumë. Pa, për të bërë sovranistin, shiko, nacionalizmi shet shumë. Pa tjetër, është sentimental, është romantik, jo, nuk e di këtë, nuk e them dot, sepse mund ta quhet edhe naivitet. Dhe pa tjetër që të ngjallësh emocione patriotike, nacionaliste, është gjë më thjeshtë mund bësh, dhe këtë Vučić e bën aq mirë, edhe Putin e bën aq mirë me Rusinë e madhe, madhe Rasha, e qajnë më mirë se ne. Problemi është, do të arrim në i përfundim, do të arrim në i marveshe, ose, ta thejmë më troqë, Kosova, do t'i përgjigjet flak për flak Serbisë duke mos zgjidhur këtë problem, apo do të bëhemi më të mençur dhe ta zgjidhim këtë problem në bashkëpunim, sepse ky nuk është problem i vogël. Ndërkombëtarët e kuptova këtë dalë. Un po them vetëm këtë gjë. Ka njerëz që nuk duan ta dëgjojnë këtë aspekt, shumë mirë, ta zgjidhin vetë. Por kam shtypen që, të lutem. Çështja e sovranitetit, vali dalë një sekond. Çështja e sovranitetit është çështje force në instancë të fundit, nuk është çështje teorie. Sa aty desha të dilja, Kosova e pranoi ohrin dhe pastaj kush doli kundër? Po mi, a do të thonë gënjen amerikanët, në rregull, të liqja mua. Po Vučić s'e përmendi fare mua kulluri, 2 orë bëri konferencë. Por ata nuk e duan, por edhe një herë ata nuk duan ta njohin Kosovën, ata vetëm po detyruan ta njohin Kosovën. Dhe nuk i detyrojnë dot ne, këtë po them, Kosova. Kosova nuk e detyron dot Serbin, ilda të njohë Kosovën. Ka një element të diskutim, i gjithë prologu, ose parathënje, gjithë sa që pëndosë, sot, apo që përdoj para dy ditësh, është fakti që Serbët e kishin mundësin të veriju të merin pjesë zgjedhjet vendore dhe me urdhën nga Beogradi nuk morën pjesë. Pse nuk morën pjesë? Po të kishte ndodhur pjesëmarrja atje, nuk do kishte shans për zhvilluar 7 krerët apo 7 pikat sotaj, sepse do hynte çështja në rrugë. Pra ai që në fillim kërkon, pra prandaj e përsërisi den. Ai po përpiqet zbatoj skenarin e tij që kërkon të marrë veriu në Kosovë. S'duhet kemi fare iluzione. Qeveria Kurti është në drejtën e saj për shtrirjen e sovranitetit, e ka detyrë kushtetuese këtë gjë. Do më ndoj që ndërkomtarët, kur flasim për urën e ibrit, apo kur flasim për valutën serbe, më falë, monedën serbe, që duhet të egzistoj krahas euras atje, më duket se edhe ata nuk janë tërësisht në drejtën e tyre për ta bërë këtë gjë. Diskutimet tjera nuk ka nevojë që të bëhen publike, por fare mirë mund të diskutojnë me qeverinë Kurti, siç diskutohet, prapa dyrëve diplomatike dhe të mendojnë se si mund zgjidhet. Por Kurti është drejtën e vet. Do të vendosë sovranitetin. A ka pranuar bota dhe gjykata ndërkombëtare, kush ishte e gjykatë, që më fal, që shpallja e pavarësisë ishte e drejtë? Atë çfarë do bëjmë me këtë pavarësi? Do ta mbështesim këtë pavarësi dhe ndërtimin e institucioneve të saj? Apo çfarë do bëjmë? Po si u arrit pavarësia? Kjo është gjithë pikë. Ka rëndësi si u arrit? Ka rëndësi? U arrit sepse u quaj, po si u arrit? Mendimin ndërkombëtare natyrisht. Po kjo nuk do thotë. Po këtë prapë do të them. Megjithë është arrit mendimin ndërkombëtare, duhet pranojmë edhe gjëra që janë krejt absurde. Domethënë duhet të pyesim më fal. Po ata ndërkombëtar kanë qenë mbështetës, po jo më s'duhet të pyesim fare. Unë uroj të dalim. Mos më jep argumenta të kundërta. Nuk duhet me të kundërta. Jep ndërmjet. Unë nuk po them që mos i pyes. Po them ndërmjetë. Unë po them që ai është në drejtën e vet vendosë sovranitetin. Për herë të parë mas kaq vitesh forcat policore të ndarë janë po. Kufi shumë bukur. Në vlerë absolute. Ai tani po. Na del me 7 pika, çdo më thon kjo. Praktikisht. Ai thot haptas që unë përpiqem që ta shkëpuz 8 cop nuk do ta lënë në sovranitetin e Kosovës, po do ta marr sovranitetin e Serbisë. Dhe në këtë pikë 12-44 që konsiderohet përsërisi den. Nuk ka rëndësi, e rëndësishme shtetë si Kosova, institucionet dhe këtë po e bën, tani po thënë që kjo është pengesë, se aty kapet. Unë e kam territorin tim, thot. Prandaj them, bollëm me bisedime që janë për çikrrima, ato le të vazhdojnë, po nuk ka nevojë të vijnë pjedestal. Kryesore është duhen të diskutu gjërat me themel, ku ndryeset njohja e pavarësisë së Kosovës dhe edhe Shtetet Bashkuara. Dhe Bashkimi Evropian, më fal, duhet të gjejë një mënyrë si të merren me këtë. Nuk do t'ju japun mend se i din vet. Kan shumë të tepër, por kjo është thelbi i çështjes. Dhe dy pyetje të shpejta zonjës Lila se do duhet ta falenderoj pastaj.
Po. Nëse ka mundësi vetëm një... Pa tjetër. Një reflektim shkurtër mbi atë çfarë u pa. Së pari punës asnjëherë nuk është thënë që me procesin e dialogut do të diskutohen çështjet e brendshme të Kosovës. Gjatë gjithë kohës diskutimi për dialogun ka qenë për normalizimin e raporteve midis dy vendeve. Pretendimet e vazhdueshme që duhet të hyjnë në detajet të diskutimit për secilin segment të mbarvajtjes së jetës në Kosovë me Serbinë është tërësisht e papranueshme, prandaj edhe kemi këtë ngjecje në dialog, kur kërkohet që Kosova të dialogojë për mbylljen e institucioneve ilegale ose paralele që kanë vepruar në mbrojtjen e strukturave kriminale serbe. Të thotë, një realitet i ri i cili është krijuar në Kosovë në 2-3 vitet e fundit është realiteti i cili më së paku i ka shkuar për shkak të Serbisë, por gjithashtu që ka kërkuar një ri vlerësim edhe të pozicionit të bashkisë ndërkombëtare, të cilët janë mësuar me paljen e Kosovës, e cila gjatë gjithë kohës ka deklaruar ose ka qenë në miratim të secilës kërkesë që është bërë. Tani ne duhet jemi gjithashtu të vetëdijshëm se kemi një ndryshim të rrethanave gjeostrategjike në Evropë dhe në botë. Dhe jemi të vetëdijshëm se pas luftës në Ukrainë ka ndodhur një lëvizje ose një vëmendje tjetër, por prapë në Ballkan e kemi një mini Rusi dhe kjo është Serbia. Dhe deri më kohën kur Putini hyri në një invazion të plotë të Ukrainës me shkelje të çdo norme nga shkurti viti 2022, është parë se në një farforme ledatimi Putinit me përmes marveshjeve të ndryshme ekonomike nuk bëri punë. Fatkecisht duket se bashkimi evropian nuk e ka mësuar si duhet këtë leksion dhe tani së fundmi, brenda dy muajve të fundit kemi pasur dy marveshje ekonomike të vendeve të bashkimit evropian dhe dy vizita të nivelit të lartë të kryerit kancelarit Scholz dhe presidentit Macron në Beograd, të dyja për marveshje ekonomike. Dhe ne me njëherë pas ardhjes të tyre vizites dhe deklarimeve të tyre, se miqësia me Serbinë dhe raportet ekonomike dhe forcimi i tyre do të shtyjnë Serbinë përpara, e kemi këtë konferencë të Vučićit i cili shkon shumë hapa prapa për asaj çfarë ishte dakorduar vitin e kaluar ose çfarë pretendohej të dakordohej në Bruksel dhe pastaj në Ohër. Do të thotë, mbajtja ose ledatimi i një diktatori autokrat i cili nuk është as për demokracinë në vendit të vet, nga Bashkimi Evropian tregon tërësisht kundërproduktive në raport me pretendimet apo me synimet e vendeve të Bashkimit Evropian. Kosova natyrisht është në të drejtën e vet. Kosova natyrisht se ka nevojë për aleanca dhe do të ketë nevojë për mbështetje. Por duhet t'i kthehemi parimeve bazë, parimeve të funksionimit të demokracisë, parimeve të ruajtjes së mbrojtjes së të drejtave dhe lirive të secilit komunitet brenda shteteve të Ballkanit Perëndimor. Por natyrisht Lila, se ka një pyetje kulluri për ju, se po më bën me shenja gjithkohë, po kulluri. Zë Lila, mendoni se qeveria e Kosovës për një çështje kaq e rëndësishme, siç është interesi kombëtar, duhet të gjejë një kohezion shumë më të lartë me faktorin politik të Kosovës, pra edhe opozitën. Pra, dakord, e kuptoj që në raport me faktorin ndërkombëtar nuk ka një vullnet të madh për të marrë vesh praktikisht për hapat që janë hedhur. Në raste konkrete, prandaj edhe janë ankuar, le të themi, ndërkombëtarët. Po me opozitën janë bërë tentativa për të pasur qëndrime të njësuara dhe të papërgatitura, se janë disa parti në opozitë në Kosovë. Se besoj për çështjet e interesit kombëtar, duhet ketë një kohezion të brendshëm më të madh nga ai që shohun në Kosovë. Mendoni se opozita duhet konsultuar ose duhet marrë vesh me opozitën për gjëra kryesore, nuk po themi për përditshmërinë e ekzekutivit, se ajo çështje e ekzekutivit të Kosovës, patjetër. Nuk e di, isha i qartë me pyetjen. Jam e bindur se duhet të ketë dialog. Ky dialog ka ekzistuar me siguri jo në nivelin ose në dinamikën që edhe opozita do donte. Megjithatë ka qenë gjithmonë ose shpeshherë është bënë në sfikom që është pozicioni defanziv i opozitës në raport me vendimet e deritashme. Nënkuptohet se ka pasur dallime përmbajtësore midis qëndrimit të lëvizjes vetë vendosjes sa ishte në opozitë dhe vendimeve të opozitës së sotme kur ishte pozitë. Dhe duket se edhe këto shpeshherë bëhen më tepër në raport me përfitimet e politikës ditore, kur trajtohen në, do të thënë, brenda Kosovës, qoftë në kuvendin e Kosovës, qoftë përmes debateve, sësa në një interes të madhor, ose një interes të përbashkët. Me ka hasni më shumë vështirësi në dialog me zotin Haradinaj, apo me zotin Memli Krasniqi, apo me dikë tjetër, nuk e di, në opozitë, me kë e keni pak më të vështirë komunikimin? Në fakt, komunikimi kur është ofruar ka qenë i thirrje për bashkë për të gjithë. Do të thonë, unë kam qenë bashkë me kryeministrin Kurti në muajin maj,
kur jam ftuar të tre udhëhecit të përgjigj vetëm Krasniqi, kam përshtypjen. Është përgjigjur vetëm zoti Krasniqi nga Partia Demokratike, ndërsa zoti Abdigjiku dhe zoti Haradinaj nuk janë përgjigjur. Në të kundërtën, zoti Haradinaj ka vazhduar me akuzat të mututjeshme përkundrit se as përmes vetë bllokut opozitar nuk ka pasur dakordim. Në këtë rast ishte situata për vendimarrjen për shkuarjen në zgjedhje të jashtëzakonshme. Do të të tri partitë opozitës prezantonin nga një kërkesë të ndryshme, përderisa opozita në atë kohë ishte shumë fair dhe korrekte, duke i thënë se nëse arrini që të keni njërën prej variantave që ju propozonin nga tri të ndryshme, ne do të bashkohemi dhe do të jemi bashkë në atë kërkesë. Zonja Alina, dhe dy pyetje të fundit, të lutem, se jemi pak ngushtë me kohën. E para, pas gjithçka e Vučić tha ditën e premte, keni pasur apo do të keni në plan një organizim të një mbledhje, një takim me ndërkombëtarët, një komunikim, nuk e di, qoftë qeveria e zotit Albin Kurti, ku ju jeni shumë pranë, por qoftë edhe vetvendosja ndoshta me opozitarët, nuk e di cili është plani i radhës pas asaj që dëgjuat të premten. Takime me përfaqësues të Bashkisë Ndërkombëtare ka vazhdimisht, kryeministri ka takime të rregullta edhe me ambasadorin amerikan, por edhe me përfaqësues të vendeve të Kuintit. Kërkesa jonë ka qenë shumë e qartë që prej fillimit do të thotë menjëherë pas prezantimit të kërkesave të presidentit sërb, që natyrisht ato duhet të dënohen, nuk janë asësi në frymën as të marrëveshjes Brukselit, arritur vitin e kaluar, as të planit të zbatimit të orit të dyat përndryshe shkelen në mënyrë flagrante nga kërkesat e Vučićit. Përveç se nuk kanë argumentim të mirëfillt, ato synojnë ende më tutje të mbajnë të izoluar komunitetin sërb dhe të pa integruar në institucionet republikës, ndërsa nëse shqohet pakoja e masave, si që përmenda më herët, e sa ti ka prezentuar më vonë qeveria sërbis, masave sociale për sërbet e Kosovës, ato synojnë të kundërbalancojnë ndimin të cilën qeveria e Kosovës tashmë që nga januari viti 2024 ka filluar për komunitetin atje. Mos ta harojmë edhe një element, që shumica e këtyre masave të cilat janë prezantuar, që thuhet se do të hyjnë në funksion ose do të fillojnë zbatimin nga nëntori, kanë synim ndërhyrjen e drejtë për drejtë në zgjedhjet parlamentare të Republikës së Kosovës, të cilat tashmë janë të caktuara për 9 shkurt të vitit 2025. Do të thotë Serbia edhe me një mekanizëm shtesë synon që të kontrollojë votën e përfaqësuesve të komunitetit sërb në Kosovë, duke i bërë ata që të jenë në favor ose të votojnë atë që janë në përputhje me kërkesat e presidentit Vučić apo qeverisë atje, dhe jo të kenë zgjedhjen e lirë për parti të ndryshme, të cilat tashmë edhe urojmë të jenë numër ende më të madh nga komuniteti sërb, kanë filluar të jenë prezente në skenën politike. Dëgjova me shumë vëmendje zonjën Zhulali më herët, e cila tha që nuk është çështje thjesht kërcënimi, por është çështje akti, se nuk Vučić e ka treguar që nuk është se ka problem të shkojë deri tek akti dhe nuk i thot ndonjëherë fjalët kota. Ndjeni të kërcënuar zonja Lila? Nga Serbia gjithmonë kërcënimi është prezent ose i pritshëm, qoftë përmes masave të drejtë për drejta, siç ka ndodhur në shtatorin e vitit të kaluar, qoftë përmes mekanizmave tjerë. Kërcënim është edhe fushata e tyre me uljen apo me tendencën për uljen e subjektivitetit të Republikës së Kosovës. Kërcënim natyrisht është ndërhyrja e drejtë për drejtë me punët e brendshme të Republikës së Kosovës dhe instalimi i institucioneve paralele. Serbia që nga mbyllja e luftës në vitin 99, në vazhdimësi ka synuar kërcënimin dhe destabilizimin e Republikës së Kosovës. Shumë e qartë. Një ndërhyrje nga zoti Sterova Kovi, pastaj për një projekt mes Kosovës dhe Shqipërisë. Shpreh zonja Lila lidhur me bashkëpunimin e vazhdueshëm me ndërkombëtarët, që sigurisht është normale, pavarësisht kundërshtive që kam, mendoj që në momentet tanishëm është shumë e rëndësishme koordinimi, madje i bërë publikisht vazhdimisht lidhur me bisedimin apo harmonizimin e faktorit shqiptar, faktorit politik. Natyrisht janë bërë përpara, por e rëndësishme është që të mblidhet gjithë ky faktor dhe diskutojë situatën. Në këtë mënyrë do t'i tregojë edhe ndërkombëtarëve, gjithashtu që mendimi lidhur me qëndrimin për vendosjen apo rivendosjen e suverenitetit është i përbashkët. Dhe nëse do të kishte një vërejtje, kjo vërejtje përsëri do të ishte në të mirë qeverisë Kurti dhe do të tregonte që ai nuk është izoluar për shpresën e një qendrimi politik. Ma merr mendja që kjo është shumë e rëndësishme edhe për faktorin ndërkombëtar, sepse me thonë drejtën, unë nuk ndihem shumë mirë kur dëgjoj zëra të ndryshëm, pak përmendur këtu që qeveria Kurti duhet kujdeset që të mos e heqë qarkullimin e dinarit. Çfarë do të thonë kjo? Ç'do të thonë kjo? Kjo është absurde fare.
Shkose, Zoti Staroma në fakt e bëri lidhjen dhe unë për këtë duat ju pyes në fund për para se t'ju falenderoj. Shumë shpesh, sidomos në Shqipëri, por nuk e vëndushim që dhe në Kosovë janë bërë debatet e tipit për çfarë bëheshin takimet dhe firmoseshin marrëveshje mes Kosovës dhe Shqipëris, kur që nga betarja e deri tek pastaj firmat të tjera të hedhura në letër, disa janë bërë realitet, disa jo. Sa realitet do tjetë hekurudha që aj shumë është përfolur, zonja Lila, mes Kosovës edhe Shqipëris dhe qëfar lëtimi sjell, unë e di që ju politikanët e keni pak të vështirë të përgjigjeni kur pyeteni për afate, po a do bëhen ndonjë realitet apo jo? Faleminderit Sigurina për këtë pyetje, në fakt unë kam qenë vetëm dhe do t'jem gjithmonë i vëtore e bashkëpunimit dhe bashkërendimit të ngushtë midis dy qeverive, po marë parasysh forcat politike që janë në pushtet. Është e rëndësisë jetike, jo vetëm për kombin, por gjithashtu dhe për mbar funksionimin e rajonit, koordinimi dhe bashkëpunimi i ngushtë i qeverisë të Republikës Kosovës me atë të Shqipërisë. Tani më është një projekt i cilin sa i përket madhësisë dhe rëndësisë për mua personalisht, po natyrisht edhe për shumë nga Republika e Kosovës dhe Republika e Shqipërisë, e marrim për zemër dhe ndoshta është projekti më me peshë, i cili do të ketë ndikimin jo vetëm të ndërlidhjes së dy shteteve e kombit, por gjithashtu edhe në aspektin e ndërlidhjes së gjithë Ballkanit Perëndimor. Kjo e hekurudhës Prishtinë-Durrës, ndërsa faza aktuale është e përcaktimit të dy qeverive, domethënë të trases në cilën do të shkojë rruga, ka pasur domethënë analiza të ndryshme. Jam i vëtare e pa kompromis e trases e cila do të kaloj përmes të tëtë Prishtinës, përmes Gjakovës dhe trokuje të Shkodrës për të ardhur në Tiranë, për shkak se do të evitohet një nga padrejtësitë e vazhdueshme që i është bërë rajonit, përveç se malësisë së Gjakovës, malësisë së Shalës dhe natyrisht edhe lidhjes së Gjakovë-Shkodrës, si dhe ndërlidhjes pastaj prej Shkodrës me malin e Zi, që s'ka më shumë se 40 km pastaj prej Shkodrës në malin e Zi apo në Bari. Prandaj është rëndësishme etike që ky vendim të mirret sa më parë. Preferueshëm do të ishte para zgjedhjeve parlamentare në Republikën e Kosovës edhe në atë të Shqipërisë, se të dyja vendet do të shkojnë në zgjedhje parlamentare vitin e ardhshëm, ne pak më herët se ju, por që duhet të ketë një vendim të përbashkët i cili pastaj do të punojë në funksionalizimin e mëtutjeshëm dhe zbërthimin e fazave të projektit. Është nisur nga ana juaj apo nga ana e po themi qeverisë shqiptare? Kjo pastaj në dorë të kujtë është më shumë përqindja më e madhe që duhet bërë realitet, se ju po thoni është shumë mirë që të ndodhi, po më duket sikur po e thoni që ta dëgjojnë pak edhe në qeverinë shqiptare që ju e doni patjetër këtë. Është më shumë në dorë të tyre, ju jeni të gatshëm apo si funksionon? Në fakt jemi të gatshëm në gjithë faktori, do të thënë nga ana e Kosovës, po nuk kam asë dyshim për gatishmërinë edhe faktori shqiptar nga ana e qeverisë së Shqipërisë. Vendimarrja natyrisht që në peshë mund të jetë pak më tepër nga qeveria e Shqipërisë për shkak se dhe projekti në gjatësi dhe në kosto do të jetë më shumë nga ana e Shqipërisë. Por ana shkët gjithashtu qeveria e Republikës së Kosovës ka shprehur gatishmërinë që të jetë kontribuese edhe përkundrejt që në Kosovë do të jetë një trase ose një gjatësi më e shkurtër e trasës së rrugës dhe me siguri dhe rrugës paralele që do të përcjellë me rrugën. Por për këtë ka nevojë një dakordim final dhe natyrisht prezantim të përbashkët të projektit, trasës dhe fazave të zbatimit të tij, që do të jetë nëse jo në një peshë të njëjtë me rrugën e kombit, ndoshta edhe ende më të madhe për faktin e rëndësisë edhe ekonomike, edhe të lidhjes kombit, por edhe kombeve tjera e shteteve tjera të Ballkanit Perëndimor. Zoja Lila, të falenderoj shumë që ishe pjesë e programit sot në Shqipëria Live. Faleminderit. Shumë faleminderit për mundësinë. Faleminderit shumë. Në të njëjtën kohë dua të falenderoj zonjën Zhulali, ishte kënaqësi, ju pres në studio herën tjetër. Me shumë dëshirë të kem këtu në panel. A mund të bëj vetëm një koment fundit? Duke më pritur sigurisht me shumë dëshirë bashkëpunimin Shqipëri-Kosovë, le të themi të vërtetat që i shohim çdo ditë, që jo thjesht rruga me Kosovën, por rruga që çon drejt veriut të Shqipërisë, është lënë në mënyrë skandaloze, të pameritur, e pa aksesueshme nga qytetarët, ndërkohë që jugu i Shqipërisë është zhvilluar me rrugë, veriu është lënë në hares, për të shkuar në Kosovë, sot qytetarët shqiptarë në të dy anët e kufirit duhet paguajnë dy taksa, jo një vetëm, dy taksa. Të mos flasim për cilësinë e rrugës që i keni parë radhët e makinave se sa bëhen, apo edhe për pjesën që shkon nga Tirana deri në Të shohim nëse kjo që tha zonja Lila do bëhet realitet pa të taksën në mes kur bëhet fjalë për hekurudhën. Ashtu që tek hekurudha që kërkon. Tregullojmë këto që kemi një herë thoni ju. Edhe këto që kemi në kushte skandaloze, kështu që
Të falenderoj shumë, edhe të kërkoj ndjesë jam në limit të kohës, prandaj se do doja të dëgjoj edhe më gjatë. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Kulluri, faleminderit zoti Starova. Shumë shkurt një hapësirë publicitare, kthehemi përsëri bashkë.